për të ratifikuar rezolutën e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të datës 12 dhjetor 2021. Është një vendim që është bërë publik, është i njohur nga secili nga ju, është i njohur për publikun, është i njohur për antarësinë e gjerë të Partisë Demokratike dhe për të racionalizuar kohën nuk marr përsi për ta rilexoj këtu. Kush është dakord me miratimin, me ratifikimin e rezolutës? Ka kundër? Ka abstenim? Miratohet. Vendimi i dytë. Me propozim të kryesisë partisë në mbledhjen e ditës së djeshme, pas një diskutimi dhe debati të gjerë brenda kryesisë Partisë Demokratike, kryesia i propozon Kuvendit Kombëtar që në funksion të të ardhmes të Partisë Demokratike dhe të Shqipërisë, të mbrojtjes së vlerave euroatlantike dhe të parimeve themelore të saj, të mbajtjes gjallë të shtresës së të nesërmes, dhe të jetësimit të aspiratës mbarkombëtare për një Shqipëri si Europa. Riafirmon fuqimisht se vlerat euroatlantike, parimet e etikës konservatore dhe të moralit politik, marrëdhënia e ngushtë dhe e pa ekuivok me SBA-t janë të paprekshme. Duke mbështetur të gjithë vendimarrjen e dertanishme të Këshillit Kombëtar, të kryesisë partisë, të kryetarit që nga kuvendi i datës 17 korrik 2021, dhe duke parë të ardhmen e vendit në udhëkryq dhe të ardhmen e Partisë Demokratike të kërcënuar nga jehonat të së shkuarës, nga një frymë revanshiste që kërkon të delegjitimojë dhe shkatërrojë opozitën, nga flukse me frymëzim dhe ide antidemokratike dhe kundër vlerave identitare të pro-amerikanizmit dhe pro-europeizmit vendos. 1. Shpallja non grata nga qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është e papajtueshme me çdo funksion drejtues në Partinë Demokratike të Shqipërisë. 2. Të mbështes fuqimisht iniciativën për dekomunistizimin e vendimmarrjes dhe përfaqësimit politik në të gjitha institucionet shtetërore dhe publike dhe të partive politike. Kuvendi ngarkon organet e Partisë Demokratike për zbatimin e këtij vendimi. Kush është dakord me këtë vendim? Ka kundër? Abstenim? Miratohet. Së treti, ju thash ka edhe një vendim, por po e kaloj pas kësaj, sepse më duket që ky është më i rëndësishëm se sa edhe ky vendimi i tretë që do marrim. Prandaj po e vendos për nga radha e rëndësisë në diskutim me ju dhe në miratim nga ju. Bëhet fjalë për një ndryshim në nenin 58 të statutit të Partisë Demokratike për të shtuar tek neni 58 një nen që ka të bëjë me krijimin si një strukturë statutore të Aleancës Qytetare për Demokracinë. Për ta qartësuar dhe shpjeguar, ftoj zotin Ali Bejaj të parashtrojë këtë ndryshim në statut në Partisë Demokratike dhe pastaj të kalojmë votim.